Banet, ju, vi ishte shqiptari. Tash e kanë bon sërbet, e kanë bon një liber. Genosit shqiptara në sërbima. Si që, duhen ata me na danjeve. Unë në ushtrin e Adem Jasharit, pegamerit tun. Në zyrën e Adem dhe Mosit i këm posë dikun rrës 50 oficera të Shqipnis. Ata kanë qenë krejt shkolluam. Dhe kanë dhonë kontribut. Unë shumë i duhe shqiptarët e Turqis. Edhe jam autori librave. Edhe kumë hullumtua atje me vetë tona. Po se rrës njo. Që sërba shqiptarët e Turqis ta kanë bombarduhe Sërbin, Beogradën e kanë bobljosht shqiptarët e Turqis se aeroplorat e Shqipnis nuk e nardhë asë njën se ka përcy kofinen. Shqiptarët e Turqis janë ata që kanë bombardu Beogradën, apo bombardu Beogradën si shiru Kosova. Sa për Shqipnin, Kosova i shmet Sërbije, edhe sot kthehet, asë në gojë e deramen që përgatë të sheku. Zë dojnë me latë e mire, ma prej disponimin për e deramen poshë, beshë. Po ti po e dhe. Ma spori me i posë metën, me konë intelektual, a i nuk shkon në tapën tëtë me dimi atje. Po, që ato të kanë zhjellë. Që ato të kanë zhjellë kombët shqiptarë. Që ajo përfajsu si kombët shqiptarë, që bëdhu te. Prej, opinionin ndërruam. Prej nimi e 58 aeroplanave që kanë bombardu e Sërbinë. Po? Kështu jonë. Një. Shtetet e bashkurat Amerikës jënë 731 aeroplona. Venë e dytë, e ndënë Franca me 84 aeroplona. Venë e tretë, e ndënë Italia me 58 aeroplona. Venë e katërt, e ndënë Anglia me 39 aeroplona. Venë e peshtë, e ndënë Gjermonia me 33 aeroplan. Venë në gjashtë, e ndënë Holanda me 22 aeroplan. Venë në shtatë, e ndënë Turqia me 21 aeroplan. Shumë bukur. Dhe, ta kanë bombardhue, dikun rrëth 70% bombardimeve të qytyre aeroplanëve me përjashtim Amerikanëve, Turqëve, edhe Anglezve i kanë hudhë bombat në ndesin Adriatik. Unë jam oficer, i di për bukurizjonë. Ndërsa, kër kanë hynë në bombardime Turqit, që atëherë më dhoshe e kanë nëshku kapitullime. Ju që bisedonin e për këto të ubimet. Në Kumanu, kër ka fillu e biseda, në Lezhan, ka qenë Amerikanët aty, edhe Anglez, edhe Shqiptarët. Dhe është thonë hoptas, duhet me qenë një oficer Shqiptarë aty. Një politikanë i juni ka thonë, qështu qështë pohen të rëthkumbit Kosovarë lungave, edhe ka thonë, unë e dhëtë me konë, ajë oficeri Amerikanë i dhëtë, hej, duhet me qenë oficer, bislim zëropi është. A jo, thët, ane, e tash, kur të mashti, se ti se ke posa të ndurë, me siguri, jam sigurisht i bindën, kur duhet të japone, po me kështë të mësë mja ullon, miletët, se ti nuk je bashkë burri kesë, po burri mirje, për të pinin tam. U vajtëm. E shkruen, Amerikani, e shkruen edhe Milushi, oficerët e Milushi. Këtu veni u që kësë, është i shpratë. Qëfar bërë i Rusi edhe Kina? E bërën rezolutën 12.44. Ajo rezolutë, kur Sërbia e merë autogull, kur në pa ditin gjukatën ndërkomtore drejtit, a kërbëtu Rusi e Kina rezolutën në 12.44? Kadar. Në përmes këmbët bashkume, edhe e muri autogull. Kur shkënin bisedime, unë këmë dëshmuën Minhen, edhe në New York, Washington DC.
ti s'ki nevoj me fol, me thonë përshkajnë bisedime, qëfar bisedime? Ti e kënë nëshku kapitullimin në Serbia në menimi e 1912 në Kumanov, e ka fitu e luftën 12. Serbia në Kumanov, nuk është rastishma ajo, e ka humë Kosovën, pikë, me luftë. Unë e këmë kritikua Gjeromen shumë për që është në e eshtëve të isa boletinit. Edhe më kohën isa boletinit mu më vynë kufija të. Ta është heroj. A për ti e përmene sëpurtën. Unë e krejtë për ti sa ti quj heroj. O popull i dashur. Të ka dishtë me thonë për e Gjeromen, profesor? Që ta shtash dalë apetën. A e po stadionin në Tiranë, në plisa krejtë. Kër fillon kryen ngritja e dërveshtarës, dhe që më dinë të fahiju, 1840-44, është luft për pjesë, është luft për këmbë, lidhja shqiptare për këmbë, se s'ka pas këmbë. Për s'ka është, për këmbë është. Po pra, është luft për këmbë, se s'ka pas këmbë. Lidhja shqiptare pjesë, është për këmbë. Luft për këmbë, se s'ka pas këmbë. Këmbë, nuk është alfabet latine, arabe, çfarë, bile. Bile, letëm folin në hëgjëllarë. Një hëgjë aty, ka qenë shef në manastirë, kongres. Të nuk e thurë, i bje në gërshonë, si kur ju televizionë është i bje në gërshonë, që a folim, unë edhe në zbedinë, në jemë misë, po, unë në më kritikonë në unë i tjetërë. Ba, më në gjithë banë, po, me ndimit, po. Në më i dhënë, shfarë, dhe asë darë në sojë, asë një fije. Por, haj ka vdekën fëllëtore. Të thonë, gërmat arabe lidhe me neve s'kanë. Për s'kan asme latine. Tëj, se latin, unë jëmë profesor i latinishtës, s'kan y, s'kan thë, s'kan dhe, s'kan dhe. Prandaj, alfabeti jënë është alfabet komtar, edhe të përfundujmë. Ta në kujle të uaj sa dhërë. As ka me pos kur kom Kosovar, po kom me pos shqiptar, kom me pos non Shqipni, që një dit, her dhe kur dhe. Gjenerata jeme, ti e majri shumë, Një nërota jeme në 1968, porë ju thashtë, unë e këmë qenë demonstrantë, edhe kemi demonstru më bo Republikë Kosova, qaqë kemi mujtë. Ta është e nërota e pengamberit Adem Jashorit, edhe me orën e pushkës e boni shtetin. Kadar ka dole, del në Adem Jashar, në Albin Kurti, në i tjetër, po edhe valojën e kësha pasja në Zvidin Spahiju, me qenë kryetore i gjithë shqiptarëve. Po të s'pëdën mu bon, të pëdën vesh i Kosovorve, ja pa fëshorin. Ha, bravo! Një kja mirë! Këmëdhimesh të komët morë jo Amazoni, po në e lëngë i Serbis atje, i dushan më gushë, dhe dikujna, që pasha zëvë të s'kin me dit ashtë kua.